Të tjera prova janë zbuluar nga prokuroria për vrasjen e mjekut Pierin Xhuvani, ngjarje ndodhur në prag të zgjedhjeve të 25 prillit të 2021-shit, për zbardhjen e së cilës vjojnë të mbajnë prej disa vitesh seanca gjyqësore. Pas pyetjes së disa dëshmitarve, prokuroria ka kërkuar arrest shtëpie për 6 policë të shqiponjave, konkretisht për Dedion Duraku, Pullum Biçaku, Erion Balla, Erion Meqa, Donald Dedja dhe Besmir Kadiun. Avokatja e familjes së Pierin Xhuvani tha se rezulton se 6 policët kanë pasur djeni për ekzistencën e 3 furgonëve të strukturës së mbrojtjes së PD-s, si dhe që arbër papleka e ka qenë armatosur, por nuk kanë vepruar. Prokuroria kërkoi kthimin e masës së arrestit në shtëpi për 6 nga policët e forcave shqiponja, për të cilat realisht ekzistojnë prova të reja që prokuroria i paraqiti në këtë seancë gjyqësore. Rezulton sipas prokurorisë që kanë patur DNA për ekzistencën e 3 furgonave të strukturës së mbrojtjes së votës të Partisë Demokratike dhe njëkohësisht për faktin që i pandehuri kryesor Arbër Paplekaj ka qenë i armatosur me armë. Për sa i përket të rres lidhur me sinjalizimin që është dhëruar nga ana ime prokurorisë për mundësinë e ekzistencës së rrezikut të jetesës për njërin nga dëshmitarët që realisht ka dëshmuar në këtë proces, ju bëjmë dije se nga ana e drejtuesit të prokurorisë ka marrë një komunikim dhe nëpërmjet këtij akti njoftohet që çështja i është besuar prokurorëve të çështjes dhe policisë e cila realisht po administron çështjen në lidhje me këtë sinjalizim. 59 persona janë thirrur si dëshmitar për ngjarjen e ndodhur në 21 prill të 2021-shit. 5 seanca të tjera gjyqësore janë parashikuar të mbahen rreth kësaj çështje, ku do të pyeten dëshmitar të tjerë për të zbardhur edhe provat.